Jemi ndër shtetet e pakta në botë që nuk ka aktin original të shpalljes së pavarësisë. As çastin historik fiksuar në një foto, gjithashtu as flamurin që u valvit në godinën historike. 109 vite më parë e kushënoi ditën e lirisë. Studiuesja dhe historiania Ledja Dushku prej vitesh është marrë me kërkimin e këtij flamuri simbolik. Ajo thotë se enigma ende vazhdon. Sigurisht nuk është mirë që ne dokumente të rëndësishme të asaj dite na mungojnë. Është shumë e vërtetë që deri më sot nuk kemi një foto të asaj dite, nuk kemi flamurin dhe megjithse jam marr personalisht me këtë çështje, e kam të vështirë sot të identifikoj cilësitë e flamurit të ngritur atë ditë. Protagonistët e shpalljes së pavarësisë kanë lënë variante nga më të ndryshme. Janë pyetur, një pjesë kanë lënë kujtime, një pjesë janë pyetur veçanërisht në 1937-ën ka një proces të tërë në kuadrin e 25 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë dhe më besoni do duhet të citoj këtu atë që Sotir Kolea në atë kohë drejtori i bibliotekës dhe muzeut ka thënë, u mor personalisht me çështjen e flamurit. Hyra në një valle dhe nuk po di të dal dot. Ka variante nga më të shumti. Me sa duket sensi i protagonizmit në elitën politike shqiptare ka qenë kaq i lartë sa gjithsecili duke dashur ta identifikoj veten me atë moment dhe me flamurin ka krijuar variante të shumë lojshme. Historia sipas Dushkut është gjithnjë në proces, por ajo pranon se edhe nga dokumentat e faktet e reja, tashmë është e vërtetueshme se elita politike deri në atë çast ishte e përçarë. Na mungon një qendër e vetë me drejtimi. Pati tre iniciativa për mbajtjen e kuvendit që nisin nga fillimi i tetorit dhe konkludojnë deri në fillim të nëntorit, mes të nëntorit saktësisht, kur fillon edhe merr atë formusimin ideja Ismail Qemalit, por që për fat të mirë, të treja iniciativa, ndonëse që janë të pavarëra, arritën të konkludojnë të gjitha në Vlorë në mbajtjen e kuvendit kombëtar. Ishte merit e gjithë elitës, pavarësisht përçarjes që kishte, dhe mbi të gjitha e Ismail Qemalit që diti që ishte në momentin e duhur, në vendin e duhur, me vizionin e duhur, që këtë elitë të përçarë ta merrte dhe ta çonte, ta përcilte në Vlorë. Ndërsa për datën e festës së çlirimit, nuk ka më dilema mes historianëve, por ndër politikanë. Pavarësisht vullnetit të treguar nga Enver Hoxha që qeverin nga Berati ta sillte në Tiranë në 28 nëntor, duke dashur të krijonte atë përqasjen me 28 nëntorin e parë të Skënderbeut, me 28 nëntorin e dytë të Ismail Qemalit, por më pas kuptoi që forca e 28 nëntorit të vitit 1912 ishte kaq e madhe sa do ta sfumonte atë forcë që Enver Hoxha do donte të jepte çlirimit. Kështu që e ndau datën nga 28, u nda festa. Nga 28 kaloi në 29. Historianët e kanë dhënë mendimin e tyre. Festa është vendosur nga politikanët. Ndërsa në hollin kryesor të Muzeut Historik Kombëtar u çel ekspozita me titull Drejt Pavarësisë, e cila përmban ecurinë e ngjarjeve përmes fotove të shtypit të kohës, si dhe artefakteve të firmtarëve që ruhen në muze. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.